فيتاكسو كده المفروض ماضي اكي مفوت افريت بكي بنتي فول مكيبن بل لو يبس ديمون فودن نو غادي دا مثلا مصاد يجيب يا بيا سد نو كا جامي تي بس يا بيا دا سدرا باي يا بس كما دي جامي كيبن بون نو غادي سي سي مو فود يا نو واسي كيني رابورت يا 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 رابورت دي كينا ميرنا اوكي بس بلا بابونا اوزا Un smart vest și mă fut travaia noi și mă dai tot. Ai în zon, apo cu John. Vazdoni linie să gheni și mie. Vazdoni linie ce se gheni. Apo nu gândi și acum tot. E, bă, eu comentoi tu kepia. Zema un drag corsi, zema di. Roli corsi. Un letor gata. Un letor gata. Nu fi mo live se na tag blo. E, i letor gata. Nga të rojë, nësa të më simla. E, Instagrami mu më ka penalizu shumë, a ke posta sa herë mi kanë mund të falë. Jo, i ka po vojë sa shkret me qëke me tjetë. A se po no. Në kjo i kanë marë. Që ka pas kejë, që më në qëke në pas botë i live. I kanë nejtë gali të i bërë reporte. Njështë të më të ofërë që ka pas. Të i bërë reporte. Pas të më të serenë, po stop. E, po, ata që të rinë afërë, ata të fusin. Ata të bëjnë kejshën. E, që, nuk i pas zoti marë hatë, pa lek ka për të lonë, tani jetën. North. Ma kokër leku ka për të lonë, zoti, gjithë jetën. Ato që mi kanë bërë reporte vojzës. Instagram, se i ka bërë me gjakë me djerës. Ja, ata që bënë reporte e në më legenët. E punë e modhe, ka tjetëri 400-300 se njefë kërkush me danë rrugë modhe. Tamam. Kush kërkush? Ka, ka me... Ka me e përë që se i tonë e dhe në derë të ferit. Juve, që... Ajë të degë! Ajë ma kalisë në bashkë i famë shumë ropi vesh me... Ajë të delajtu më dhe u bënaj famë, nështë dalë dhëmë pak. Ajo është ka vujtë e e, kushtë do që i ka bo, ta ka vujtë e lakot, në në sërena ka vujtë. Si ka bo kotë. Nështë darin ta legena aty, e në bëjnë kesh. Shteti vogë, se po flasim kotë, po flasim... Ne në shteti vogë, ne në si... Ne në si lajshë në Amerikë. Falë, 2 milione sa këtu, ka pas ka 5, na pas kërka. 500k. Rajnë mëjtë anë fejkë. Prej, 500k që në kanë të interesum për një përshamë, për së pëzojme, për një person që asë është rockstar, asë është popstar, asë është aktor internacional. Ja, TV, TV, tërpë të është për në report më rëshpi. Tërpë të kënë nga vetja vetë. Po qarë burë, këtë në këtë të të... E, thë i sërejtë, më këtë më sërejtë, që këtë më të gjeshtë në përbisë. Të tjetë një ka po më tjerë, sërbu. Ja, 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 po dhe vajza ka bëm 2 Instagram i kam penalizuar 100k dhe 200k i thonë. E ka një notë e ka një notë legendë e burë. Ja nuk është qështja aty, kjo është e drejtë, nuk është kjo është... Po pra nuk është e drejtë, e këpëtën du të kitë. Edhe Instagram i vetë du të kitë i regullë e lasë, si. Nuk është qështja Instagram i këtu, nuk është qështja Instagram i. Ku bëjnë report e kujti teke, po pra, a ti ka puna, edhe Instagram i nuk du të rejoj me mërë, e këpëtën. Instagram i vetë ka interes për Instagram e për për tjetërit. Po mirë. Një artist internacional, po marrim rastin një rockstar, po marrim rastin një rockstar, nuk po e them emra. Që është artist internacional, për shembull, ka 200k në Instagram. Prit, po marrim. Ai ka mundësi të ketë normalisht shumë. Një këtu, një person ka nga 1 milion. As nuk merret me artin, as një gjë. Po ka 500-600k. Prit, mi po një report i ti, një report i ti. Po si asaj, po tam, po. Penalizon ty, ose këte, që ka keni bëa, keni kalu me qindra orë në rrjete sociale për të ardhur deri në këtë pikë. Këtë legenda, këtë do të vinë, këtë do të po shkatohen për hoxha. Këtë tipa. Jo, nuk është çështje aty, jo, ne jam. Po, po. Jo, po janë njerëz kthi e burr, janë njerëz kthi për shtëpi. Ata të rrasin bu ngoj. Odoradë shi tash, odoradë shi. Ata të rrasin bu ngoj. Ne do të çon limit, po marrsi kështu, po marrsi thjesht. Nuk e prit. Të thë ti bosh tjetrit, pse ke i not? E kupton. Valla, ka pa tjetër valla puna më forca, jo? Kaloje. Ti më si bëtom. Çi. Apo. Çfarë